Ulqinaku, profesor doktor Urdi Ushaku, kurumtues i zëvshëm shkencor i Brezit të Ri, dietar shqiptar i niveleve të larta evropiane, sintaksolog i shquar pranë Fakultetit Filologjik të Prishtinës, me dije romanistike e albanologjike dhe poliglot, veçohet gjithnjë me risi shkencore në fushën e filologjisë komparative, të leksikologjisë e në onomastikë, ndryqon tema me motive të detit e të detaris dhe çështje të paprekura gjuhësore, dialektologjike, leksikologjike, etnolinguistike, mitologjike, arkeologjike dhe folklorike. Pena e tij zbarr periudhat e parashqipes dhe veçohet me përgjegjësinë e masës dhe të fjalës shkencore, duke u mbështetur në metodologjinë e mirëfillt shkencore. Në realizimin e këtij dokumentari televiziv, pjesë të xhiruara në Ulqin me Rrëfin, përmbajtja shkencore të doktor Urdi Ushakut, profesor ordinar në katedrën e gjuhës frenge të Universitetit të Prishtinës, studiuesit të palodhur në fushat më delikate shkencore, veçmas në vazhdimsinë ilero-shqiptare, në ndihmuan peshkatari veteran Fejzi Bushati dhe xhiruesi amator shqiptaro-amerikan Skender Lazoja me gliserin e tij. Nuk është vetëm trekant që hapsinor, Ulqini me Shkodrën, nga Kalaja e Rozafatit e Buna deri në Valdonos, fush studimi ku profesor Ushaku me dekadat e tëra bëre hulumtime dhe hodhi drit në element të ndryshëm të dijes albanologjike. Radiusi shkencor i tij është shumë më i gjatë. Me kryerjen e 7 vjeçares në Ulqin, normalës shqipe në Prishtinë, ai vijon romanistikën në Sarajevë dhe pas studimeve pas universitare mbron me sukses të lartë tezat e magjistraturës dhe të doktoranturës në Beograd. Ndërkohë e gjejmë në studime sipërore në Paris dhe në specializime, kongrese, konferenca dhe në simpoziume shkencore në disa metropola evropiane. Bagazhi krijues 40 vjeçari profesor doktor Urdi Ushakut është sa cilësor, aq edhe vëllimor. Pas shumë njësive shkencore të publikuara në të përditshmet e kohës, deri më sot botoi 6 vepra shkencore. Fillimi i punës si me krijuese dhe mund të themë ndoshta edhe shkencore, zërënj pikërisht në Sarajevë në vitin 1963, 62-63, kur absolvent, kur isha absolvent dhe pata përgatitur një temë për femrat në teatrin e Jean Racinit. Ai ishte i quajtur punim i seminarit, por në vërtetë ishte edhe një lloj kështu diplome. Dhe aty ka filluar, më thënë 62-63, të më nëja krimtaria shkencore. Kuptohet me disa ndërprerje pastaj. Kurse dita parë shkencore këtu në kuptimin më të ngushtë të fjalës, është viti 69, me qëras në një konkurs ndërkombëtar, themi shtu, me rastin e përgatitjes për zbritjen e parë të njerëzit në hën, në një konkurrencë bukur të madhe, prej 19.500 propozimeve, kam qenë vetë i katërti që të cilit jashtë pranuar termi i ri për fenomenin e dritës e tokës që reflektohet në hanë. Tu ka që një nderemi madhë për mu, a ishte fjala Azurina, të cilës ma vonë edhe kam kushtu edhe një studim veçan të shkencor. Pre asaj kohë, naturisht, në mandaj në Institutin Teknologjisë i Bashkëpunëtorë, aty kam ka vazhdu me përmëtërime shkencore, ajo profesionale në universitet, dhe në këtë drejtim kam pasur rastin që të udhtoja dhe të qëndroja edhe më gjatë në botën e jashtme, të hulumtoja, të njesha me profesor eminent të Sorbonës, të Universitetit të tjerë të Parisit dhe të institucione më të larta shkencore. Lashtësia me elementet e saj e ka njohur dhe nxitur profesor Ushakun për të gjurmuar dhe shkruar me akribi. Ulqini, dhe më thanë, ka mbushullu me traditat të tila, edhe gojore, edhe të ritualeve të ndryshme që kanë të bajnë me detin.
lashtësia ulzinit, në dim, është një dyrë qytetet më të vjetra, jo në Adriatik, po do të thosh edhe në Mesdhej, apo jo, Lucini, Shkodra, Lezhë, Durrësi, Budva, apo jo. Kështu që, më thënë, edhe ambienti vetë ka qenë në favor të asaj që të unë të zhvillohet një imaginat. Edhe ma madhe, pëse më duke të kam qenë pak edhe i lindur, se jem një imaginativ, kështu kam qenë mjaftë si fëmi. Do më thënë, edhe rrethja ka bat vetën. Mirë po, edhe ka ofru në të njajtën kohë një thesar shumë të madhë, i cili duhet të kërkohet. Një pasuri shumë të madhe duhet të kërkohet. Dhe shumë arsyshme që në këtë areal, do më thënë, ku kemi në një afërsi shumë të madhe, 2-3 qytete të mdhej antik në një areal të vogël, relativisht të vogël gjeografik, të ofroj, do më thënë, të ofroj një mundësi, një probabilitetin e gjetjes atë të gjurmëve. Ne kemi pak disa vështirësi, sepse tradita jonë e shkrimit dihet është relativisht e vonë, të paktën në bazë njohurive që kemi deri më sot, mund të bëhen edhe zbulime të tjera. Kështu që ne duhet të mbështetemi në atë që populli ynë ka kultivuar si kompensim për mungesën ndoshta e traditës më të lashtë të shkrimit. Unë kam përsjell krijimtarinë shkencore të profesor Ushakut një kohë të gjatë. Për mendimin tim, profesor Ushaku shkëlqen në disa fusha që janë me rëndësi të madhe për shkencën shqiptare. Ai sidomos ka dhënë rezultate në fushën shumë të ndihshme dhe shumë të komplikuar të dëshmis apo të vazhdimësis ilirë shqiptare në fushën e gjuhësis. Dhe këtu mendoj që është nga studiuësit më të disiplinuar, nga studiuësit që ka shumë durim dhe që nuk bie nën peshën e emocioneve, është nga studiuësit që ka një disiplinë të jashtëzakonshme, hulumton qetë dhe gjykon ftohtë. Ndër të veçantë të shkrimeve shkencore të profesor Ushakut janë struktura gjuhësore dhe autoktonia. Sa i takon autoktonisë, sa që të diskutuar dhe të diskutushme që ka qenë natyrisht edhe është noshta edhe diku edhe sot noshta. Unë kam insistuar që mos të mbështetemi vetëm në terminologji. Se terminologjia ndron me zhvillimin e detarisë, me zhvillimin e teknikës, e mjeteve të reja të lundrimit, e gjitha këtyre, ndron edhe terminologjia. E reja e zavendëson vjetrën, fjalët e vjetra humbin noshta edhe me kohë. Aty ku duhet të insistuat më tepër për mua janë strukturat më të gjera gjuhësore. Këtë kam e kam thënë edhe në një studim që kam folë për Çapein e ndjerë të shenderimit, kam thënë se do të strukturët, dhe më thënë, fraziologike, proverbiale. Përse mendimi, preokupimi që njerë tonë me detin, me traditën detare, është shprejh edhe në formë të urtije, në formë të udhëzimi. Pa marë parasysh formën gjysore që e ka sot. Aja ka pas në kokë, në është ndryshe, ka thënë atë proverb me një gjuhë arkaike që nëse kemi shenu ose se kemi pa, por në thelb, ajo dhe të regon edhe vjetërsinë. Se proverbet të djetë janë shumë vjetra, edhe të janë udhërëfys për jetën, lindin nga përvoja njerëzore, e hidhur ose e mirë, etjer, edhe shprehin në një mënyrë, në përgjithësisht, edhe realitetin jetësor, qoftë individual, qoftë kolektiv. Një studim që meriton veçim është ai për bindin ilir, zotin e detit dhe të ujrave. Do të veçoja tash posaçërisht studimin tim për bindin ilir, për zotin ilir. Cilin kam punu gati një vjetë e gjysë, vetëm në atë problemi e marë. Që mendoj, duke më pasur parasysh se
kemi dokument të gdhendur në gurë, që duhet të jetë edhe, shme thani, arritu e ime me madhe shkencore. Së pa thamë vëllimisht, është një studim, por po mendoj për vlerën reale që ka gjusore. Edhe në basë disa studimeve krasuse, unë i kam gjetë gjurëm të bindit. Qoftë në gjuhën Shqipe, duhetur edhe në malësi, si tok fjallëshe, qoftë në fjallën bind të Shqipes, që është standarde në gjdo fjallore, që dhe thotë qudim, rekullidi, qka frikshme, jerëzakonshme, pra një abstrakcion për Perëndin, jemi në Perëndis, qoftë në rituale, që bëhen në përburime, në brek të detit, etjera, etjera. Pra, edhe qoftë edhe në forma të tjera në cilat është manifestu. Dhe me thanë bindi, qoftë si emër, si fjallë, por qoftë edhe si një loj abstrakcioni në traditën detare. E konsideroj, po të thash, si rritur shumë, shumë të madhe, sepse me bindin, me ndojun, por përsri po them që te kanë konfirmuar në njërës e tjetër edhe disa studius, mendoj se zgjidhet çështja e autokronisë shqiptarëve në viset bregdetare aq e diskutueshme po të mund të themi jo me dekada po gat edhe me shekuj. Përgjigja është e thjeshtë. Gjuhën e tij, domethënë bindit në të format ose të shkruara ose të ritualeve shtrihen pikërisht në territorin i lirë në kuptimin më të ngushtë gjeografik. Mendoj se nuk ka nevojë të shumë as problematizohet autoktonia shqiptare në viset bregdetare. Se një popull, një etnos, një kulturë që ka zotin e detit, siç e kanë Romakt, Neptunin, siç e kanë Grekët Poseidonin, unë nuk di se si mundet në mënyrë më të fuqishme të dëshmohet autoktonia e ilirë shqiptare ose shqiptare në viset bregdetare. Hidronimi Buna me prejarë dhe ilire ishte një preokupim i veçant i këti studiusit të zelëshëm. Një këto me bunën legendare, për cilën që moti këmë shkuar një esej, misteret e bunës legendare. Për cilën këmë shkuar një esej, misteret e bunës legendare në librin në kulqinin i gjumë të shekullë. Dhe Buna ka një histori shumë gjatë dhe së pari si emër preokupimin e dietarëve të ndryshëm të takon prejardhjes. Në antikë e ndeshim të shënuar emrin Barbana për Bunën e dhe atë e shënon Titlivi dhe në shkencë është trajtuar shpesh çështja e vazhdimësisë së Barbanas ilire për cilën pothuajse të gjithë dietarë që kanë trajtuar këtë çështje mendojnë dhe kanë shprehur mendimin se është një emër lumi me prejardhje ilire. Ka pasur mos pajtime shkencor me këtë lumë, me këtë... Shkencëtari ynë i madhë, Çabej, ka bërë fjalë për Bunën, nuk ka pretenduar që do e mos kanë djerë në mënyrë të thëmë qëtu jo të natyrshme Bunën prej Barbanës. Mi po e është nisur studimit të Bunës nga brenda. Në më thanë sa është përhapur fjala Bunë në format nërishme prej Bojene, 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 në tjerë tjerë. Buna ka qenë si një ndërcaqet për të dëshmuar se a kanë jetuar shqiptarët në këtë hapësirë në mënyrë të vazhdueshme, që pra prej epokës lirinë si vazhdimësi, thamë, e kësaj, apo
apo ka qenë një shputje e madhe prej kohës ilire, noshta disa shekuj, shumë 8-9 shekuj, dhe shqiptarët kuptojnë si etnos janë formuar më vonë, domethënë mes jetë, prej kur paraqitet principata arbrit etj. A ka pas, domethënë, as ka pas vazhdimsi. Dhe këtë nëpërmes fenomenit gjuhësor, pra onomastik, të fjala bun që përdorim ne sot ose buen prej shekullit 15, që është ruitur edhe në disa të folme, përdorin edhe fishta dhe mjeda, të folme të rast kodës, buen e tjerë, buen, a ka vazhdimësi si pas regullave fonetike, zhvillimore të gjuhës Shqipe. Nëse ka vazhdimësi prej barbanës, dhe më thanë tregon edhe vazhdimësin e ekzistencës e etnosit fols të gjuhës Shqipe, po thëmë kështë mirë, po dhe gjuhë në është e marë, ka ike, të matë më pashme. Punën që ka bëraj me bunën, sidomos, dhe kundërvënja që i ka bërë disa paragjykimeve, disa stereotipeve shkencore që janë krijuar në këtë lëmi, unë mendoj që duhet vlerësuar shumë, sepse është nga shkencëtarët e rrallë, që ka pasur kurajo, ka pasur dije, shumë disiplinë dhe shumë gjetuni për të kundërvën disa tezave pseudoshkencore që kanë tentuar të shkëpusin sidomos vazhdimësin ilirë shqiptare. Profesor Ushaku ka arritur ta bëj këtë përmes studimit të leksikut detar, që është ndoshta nga të rrallët që ka dhënë rezultate shumë mira. Ai ka studiuar dhe shpërqendruar në bazenin që sillet rreth Shkodrës, Ulqinit, një bazen që është shumë i vjetër dhe që si duket jep mundësi të mëdha, ai shkon shumë larg dhe hedh teza të Trojës, të mundësisë që Troja të ketë qenë në këto vise, është shumë bindës, po ajo që ka unë vlerësoj shumë të profesor Ushaku në punën e ti, është disiplina e ti dhe shkrimi që ai bën pa emocione në këtë plan dhe nuk ngul këmbë në asnjë moment për të dhënë mendime dhe fjalë të mëdha për punë që them drejtën është vështirë të ngulet këmbë sepse duhet gjurmuar, janë punë që nuk t'japin dorë në mënyrë shumë transparente ti argumentosh. Ka qenë edhe një si përgjigje, po thëmë, e disa shkrimeve të tjera. Deri tash nuk e kam të njohur që dikush ta ketë demantuar në mënyrë të argumentuar. Ka pas një përpjekje vogël për ta relativizuar, pak edhe t'i kthejnë tezës e përparshme, ajo shumë lehtë, është vetë i bëhet amin një teze të cilën ne shumica për shembull e dim, por të ofrosh diçka të re është pak më vështirë. Sipas kësaj ka viju edhe një punim për bunën, një shtesë, një anshkrim që e kemi botuar në një revistë malxhi atje, në dijen e tjerë. Kështu që praktikisht mendoj se deri më sot paktën nuk kam hasë ndonjë kundërshtim në mënyrë të argumentuar. Objekte interesimi të këti studiusi, ndër të tjera, janë edhe fundeti me amfora e statuja, si dhe guri i Gjeranës. I Gjeranës, në lidhur me këte kanë shkru një esej kështu për amfora që fletë, edhe imaginoj se ajo një anije
e lashtu antike, është përplas këtu për burin Gjeranës, edhe këtu kanë humë shumë amfora, njëna për e tyre, dhe me thënë, është këtu 2000 vjetë me vonë, edhe ka shkun në një restoran, aty në një qoshe të restoranit, në një kamcun, edhe kështu e kam bërë të flasë amfora, në konfigurative. Po ishtë interesant se kjo amforë, si, ashtu si që kam imaginu dhe i prijetu Rona, jo ka qenë, mija vjetë me thënë në lëmëtur, në ranë. Si pas një dorëshkrimi që është gjetur në muzeun britanikë, thuhet se një anije antike, një anije antike që e ka kalu kënde i pari, dhe një fortun tjerë shumë të rezikshme, dhe shpartaluat mu këtu në gurin e Gjeranës. Dhe si pas këti dorëshkrimi, në ata mije ka qenë kjo statua e Dianës, krejt në arë, e derdhur në arë, dhe se ajo ka qenë në madhësinë natyrore, dhe më thanë me dimenzione natyrore. Kjo gjam ka gëzu shumë, sepse është një dokument i shkruar, shumë i hershëm, dhe disesi me inuit, unë kam ndi se aty është fundos një amforë që fletë. Dhe thuhet aty se ajo statut ka humë në shtresat, për më korë në shtresat e zalit, dhe se nuk ka kur gjasa edhe të zbulohet me. Në diakroni kështu, kam kërku deri ku mund të gjej gjunt e shkruara, dhe gjunt ma vjetë të shkruara, kë paraqitet sikur se Agirana, ose insula Agirana, që thot ishulli, pra ujdhesa e Gjeranës. Dhe këtu duhet tjetë diku shekulli 15, kërë e këndeshme, dhe më heshme që është. Dhe unë në librin tim kërkime filologjike, të vitin 1981, kur kam bërë fjalë për disa toponime këtu dhe mikrotoponime të Ulqinit, dhe kam shprej mendimin se Gjerana do të vinë nga një rrënjë indo-evropiane, guer, që do të thot pyll, mal, po ka gjasa që t'i dhe me gurin, ma në fund, sepse janë edhe dy idhese në Dalmaci që quen mali i velit dërvenik, e kanë qenë të përkthyra prej kësaj Agirana, dhe ta jenë quajtë Agirana. Tem studimi i punimeve të ti është toponimi Valdanos si vazhdimësi gjuksore iliro-shqiptare, të cilin profesor Ushaku e zbërthen si emër kompozitor me simbioz latino-romane dhe shqipe. Meshi Valdanosi këtu bushullon me mikrotoponime që sikur është për shembull troni i zanave, me mitike, me karakter mitik. Troni i zanëve, rasa e sutës. Unë kam gjetë një dokument të Raguzës, ku flitet fjallë, të bëhet fjallë për Valdanosin, edhe a ishe nëtë si Valdanusi, dhe unë kam mendu se kjo mund të lidhët me një vetë emri, mund tjetë një simbioz e dy elementeve, një element latino-roman Val, që do të thotë lug ose lugin, është i përhapur edhe me të tje dhe në hapsiren me gjërë geografike, si ban. Kurse Danusi i Nusës, unë e kam me interpretu si lugina e Nusës, apo gjiri i Nusës. Pyetje sonë. A ka ekzistuar Ulqini i vjetër, dhe si u fundos ai qytet shumë i lashtë nga tërmeti, profesor Ushaku i përgjigjet. Dhe në shkrime, për herë parë, si Ulqini i vjetër, përdoret në gjuhën latine, ku flitet për një barkë që lundronte në ujrat, apo në detin e Ulqinit i vjetër. Edhe aja barkë ishte pa njerëz. E braktisur. Edhe atje thuhet in mari
ulqini i veteris, dhe më thënë, një detin apo në ujrët e ulqinit të vjetër. Kjo kojë dhanë për ulqinin e vjetër ka qëndu një kohë shumë të gjatë, mirë po në një shenim që e këm pasur, flitet se në para epokës re, ka nodhë në një termet i madhë, me rastin e cilit janë fundos shumë qytete të bregdetare të Adriatikut, e në mesin e tyre edhe një qytet që është quajtur e Oleotopolis, dhe si pas këtyn e të dhanëve, a i gjende i mes ulqinit dhe Tivarit. Pra, ka gjasa që këtu të këtë qenë edhe ndojnë qytet i vjetur, që du tjetë fundosur, aq me parë se ne shojmë disa mbeturina të një qytetrimi në Kroç, ku është zbuluar një mozaik i cili pretendohet të jetë i shekullit, diku shekullit 6 të epokës së re. Profesor Ushaku merr guxim intelektual dhe përgjegjësi shkencore, duke konstatuar për shkrimet para Buzukut, vlerëson kontributin e krijuesit Hafiz Ali Ulqinakut dhe zbulon veprën e betexhiut Ulqinak, Hysein Bushatit Nexhatiut. Kras Buzukut, për cilin ekziston supozimi, hipoteza se i takon Asajane, nuk mund të paj përmendje se si edhe disa figurat të tjera që dëshmojnë të Asajane, krius, që dëshmojnë për vazhdimësinë e kulturës në trevën e Ulqinit. Në veçanti kam parasysh Hafiz Ali Riza Ulqinakun, i cili ka qenë edhe krius i madh, po edhe patriot i madh. Gjithashtu, më duhet të përmend që në fillim të shekullit 20, më thënë vitet 30, ka vepru dhe punu intelektuali i madh Ulqinak, i njohur në Ulqin si Cen Bushati, por i përmendur si Hysen Nexhatiu. Është folur që ai ka pas shkruar një ilahi, por gjurmët e saj s'kenë gjetur askund. Unë, duke ulumtuar në bibliotekën private të mulla Osman Kalzicit, njohur të ne edhe si Hoç Kroçi, më kara në dorë shumë libra, por mos njohin e gjuhës turke dhe arabe, nuk kam ditë se shihet në to. Punimet shkencore, profesor Ushaku i paraqiti në sesione dhe konferenca shkencore, mbajti shumë ligjërata në botën e jashtme, ishte edhe mentor i disa kandidatëve në mbrojtjen e tezave shkencore të magjistraturës dhe të doktoranturës. Kam marrë pjesë në simpoziume të shumta me karakter vendor dhe ndërkombëtar. Dhe kurse ligjërata kam filluar të mbaj, kam qenë iftuar që me 73-in, ka qenë ligjërata ime e parë që e kam mbajtë në institucionin më të lartë të Parizit, që është di thonë Ecole des Hautes Études, studimeve të larta institut. 73-in, ku kurse ma vonë kohë pas kohë, edhe kështu ligjërata kam mbajtur edhe këtu me karakter në ndërkombëtar. Por në kohë të fundit, në viti 2000, kam pas një knesit madhe, e një mirohet madhe që kam qenë iftuar që të mbaj ligjërata në Universitetet e Parizit. Dhe në vitin 2001, në cilësin e mentorit, apo bashkëmentorit me një francez kolektimin, kam qenë në Pariz të mbrojtjen e doktoratës një doktoranti në Universitetin Sorbonne Nouvelle. Ishin të domirënjohje për cilat kam di satisfakcionir zakonisht madhë. Kurse formu kam edhe këtu, në Prishtinë, magjistra, doktora shkencës, kam qenë edhe, si, përëm këtu edhe antar komisioni jashtë Prishtinës, dhe më thanë përveç, kam qenë në Sarajevë, në Beograd, të Pradhe, në Paris, të Taç. Aktiviteti kërkimor shkencor i profesor doktor Ushdi Ushakut është pa dyshim shumë dimenzional dhe i rëndësishëm për shkencën albanologjike dhe më gjerë. Ende, nga dija dhe mendja e tij, presin vepra me risi dhe me vlerat e larta, punime shkencore nga fusha e albanologjisë, ilirologjisë, balkanologjisë,
indo-evropeistikës të mbështetura gjithnjë në metodet e reja shkencore.